babi ka zemër për Ukrainë, por nuk e di çfarë do shohim. Patjetër që është diçka që duhet parë. Ti vetë si e ke përjetuar këtë? Ti vetë si e ke përjetuar? Domthonë nga dita e djeshme më that që jeni zgjuar që në 5 të mëngjesit dje kur morët vesh lajmet e para. Unë zgjova nuk është nga alarmi të shkojë në punë, por nga mesazhi i babit që lufta ka filluar. Edhe reakcioni i parë është cheers? Po, të çaj. Të çaj? Po. Edhe unë telefonova, i thot që ne do vrapim, ne do ka vrapur për të vend strehim, sepse atë bombarduar të gjithë në aeroport. Ata jeton afër aeroporti. Po. Edhe unë ndjeva shumë powerless. E pafuqishme për të bërë diçka. Sepse jam këtu edhe ata janë atje, edhe ata e di çfarë ata dëgjojnë, ata do t'i mbronte ata. Dhe në këtë lloj kuptimin besonin they were ready for something. They were ready that Putin will do something, but we didn't know that it will be such a big step. Ju pristit që të ndodhte diçka, po nuk mendonin që do të kishte një hap kaq të madh nga ana e Putinit, një këtë lloj ndryrje që ai bëri. Po.